Shtypi shqiptar dhe ai grek dje dhe sot kanë përcjell lajmin se është akorduar një shtyrje afati 4 mujor, pra deri në muajin tetor, për dorëzimin e kërkesave për rinovimin e lejeve të qëndrimit të emigrantëve në tokën helene. Por qeveria greke me anë të ministrit të brendshëm Kostas Skandalidis ka përgënjeshtruar një lajm të tillë. Skandalidis me anë të një deklarate përshtyp dan nga Ministria e Brendshme greke të martë në mbrëmje, ka njoftuar se dhe emigrantët që i kanë dorëzuar prej kohësh dokumentat dhe ndodhen në pritje të lejes nuk kanë të drejtë të udhëtojnë jashtë Greqisë. Ministri grek ka deklaruar se deri në datën 30 tetor, emigrantët nuk do të dalin nga territori grek, duke e paguar këtë si një kosto përderisa nuk kanë qenë në rregull me detyrimet e tyre ndaj shtetit grek. Ndërkohë qeveria shqiptare nuk është shqetësuar për këtë lajm. Ministri i Rendit Publik Luan Rama i pyetur nga ne ka bërë të paditurin, duke thënë se nuk kishte në dieni për këtë problem. Ndërkaq edhe ambasada greke në Tiranë nuk ka dhënë asnjë prononcim lidhur me këtë lajm. Deklarata e ministrit të brendshëm grek bëhet pikërisht në një periudhë kur emigrantët shqiptar kthehen në Shqipëri për të kaluar pushimet pranë familjeve të tyre.